shtyët sërish hapja e transportit publik, ja kur u caktua data e re. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dëshiron të sjarojë opinionin publik se në kushtet e situatës e emergjensës shëndetësore në vend, hapja e transportit publik nuk është në tagrin as të mjes dhe aq më pak të kompanive të transportit, por vetëm të Komitetit Teknik të Ekspertëve, pasi qeveria shqiptare vlerëson se jeta dhe shëndeti i qytetarve vlenë më shumë se të gjdoj interes tjetër. Komiteti Teknik i Ekspertëve ka vendosur shtyrjen me një javë të hapjes së transportit publik, si një shërbim me risk të lartë në këtë situatë epidemiologjike, nisur nga shtimi i rasteve të të prekurve me koronavirus. Në funksion të mbështetjes së sektorit të transportit publik, ashtu sikur se është vepruar dhe me sektorët e tjerë të prekur nga masat parandaluese të Covidit, qeveria shqiptare ka marrë tashmë vendime mjaft të rëndësishme Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë është duke përgatitur një reformë të thellë strukturore në sektorin e transportit publik, e cila sulon nga njëra anë të formalizojë plotësisht këtë sektor dhe nga ana tjetër të rrisë cilësinë e shërbimit për qytetarët. Kjo reformë do të prezantohet në fund të muajit shtator të këtij viti dhe do të nisë nga implementimi në janar të vitit 2021. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.